në mënyrën më antiligjore, antikushtetuese. Pra kjo është fytyra e vërtetë e Edi Rams, fytyra e vërtetë e këtyre zgjedhjeve të cilat kur nuk do njihen. Ata që mendojnë se mund të imponojnë qytetarëve shqiptarë në këtë mënyrë, vullnetet e tyre dhe mund të qëndrojnë mbi karrige, gabojnë shumë rënd. Ka vetëm një zgjidhje, zgjidhja është emergjente, krijimi i qeverie teknike, zhvillimi i zgjedhjeve të reja, shqiptarët votojnë të lirë. Kjo është qëndrimi ynë. Ka vetëm një, ne kemi me qindra dhe dokumentat pafundme të shkatrimit, të shtrimit të procesit zgjedhor në farsë elektorale, pra kjo është farsa e vërtet elektorale, dhe ne duhem që shqiptarët të votojnë dhe të mos vuajnë farsën elektorale dhe pasojat e saj. Ne do qëndrojmë me të gjitha potencialet tona, fuqin tonë, që shqiptarët të votojnë si qytetarë të lirë të një vendi, dhe jo të përjetojnë farsat e turpshme elektorale, që janë të njëjta me ato të Zimbabves 30 viteve më parë. Besoj se e keni të qartë, e shifni vetë. Gjithçka janë rezultate të paracaktuara. Unë mund të them ju se do shifni gjëra të do shifni kuti votimi në cilat 200 flet njëra pas tjetrës kanë të njëjtën palosje. Kanë të njëjtën palosje. Çka do thotë që kuti e parë ose është treni bulgar, që është e njëjta gjë pastaj. Isa Mëzyra nga Ora News, kam një pyetje për fletet e votimit që janë duke u transmetuar në këto pamje. Pra, këto janë flet votimi, ose si bindemi ne që këto janë flet votimi origjinale, pra të printuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, apo janë flet tip, pra, si që kanë bërë kandidatët, i kanë printuar thjesht për që treguar votuesve të tyre se si duhet të votojnë? Kjo i përket aspektit Kjo i përket pastaj policisë shkencore për të vendosur nëse janë të kopjuara apo jo, por si që shikoni, qoftë në llojin e materialit fletës, qoftë në ngjyrë, apo gjithçka tjetër është identike, qoftë edhe në formatin e fletës, është po i njëjtë. Nëse do ishte në formën e mundësisë për ta identifikuar ose për treguar, mund të ishte në një format A4, dhe jo me këtë lloj formati, siç është tipike fleta e votimit. Kjo mund të jetë ndoshta edhe në qoftë falso, supozojmë, mund të jetë edhe situata që vazhdon përsëri treni bullgar sepse është pa identifikueshëm. Tani, ai kurs, ai u zhvillua pikërisht për të mbuluar këtë. Se këto nuk ka sy që nuk i shef që janë reale. Megjithatë, por Partia e Krimit Edi Rama, për t'i hapur rrugë shteg trenit bullgar, krijoi disa fake flet votimi, se gjoja do të mësonte socialistët si të votonin. Kjo ishte pikërisht. Se gjoja do të mësonte, se për të mësuar, këto ishin thjesht për të maskuar këtë akt që kanë bërë, që bashkit kanë shpërnda flet të votimit tek qendrat paralele të krimit, ku janë dorëzuar, ose
kuti të mbushura ose treni bulgar e njëjta gjë, domethënë ka disa mënyra realizimi i tij. E dytë është për sa i përket kontestimit që do i bëni zgjedhjeve në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Për shembull, tek diaspora ju keni orientuar numëruesit antar të KZAZ-s që në fund të proces verbalit të shkruhet që komisionerët nuk e njohin rezultatin e diasporës. A është bërë kjo tjetër dhe a është bërë kjo procedurë dhe në KZAZ tjera në Shqipëri, pra ju do ta kontestoni vetëm rezultatin e diasporës apo në të gjithë KZAZ, pra në të gjithë vendin? Ne tani siç e dim janë dy votime të veçanta, apo jo? I diasporës është i veçantë dhe çdo vot është vlerësuar do vlerësohet përputhje me ligjin. E njëjta gjë do bëhet në procesin e përgjithshëm, por në aspekte tjera, ja për shembull. Çfarë tregon kjo? Kjo tregon se në dy qendrat ose janë vendosur kuti të mbushura paraprakisht, gjë që nuk mund të jetë pa shenja, jo, nuk ndodh pa shenja, ose pastaj është aplikuar treni bulgar. Por fletët e votimit s'mund të jenë kur në këtë formë jashtë qendrës votimit. Urdhë? Që s'ka ato janë dhënë për këtë përdorim. Ndaj dhe është një damkosje, nuk është problemi këtu, është absurde të mendosh se vetëm diaspora. Çfarë do thoni ju për 20.000 votat e ministrit të arshëm të brendshëm Balla, Arken Balla? Çfarë mund të thuash? Sa janë votat ato të qytetarëve? A nuk është çdo vot krim aty? A nuk është çdo vot krim? Po Ani Durmishi, po grupin Elbasan,